Rama në prezantimin e programit Rruga Drejt 25 Prillit, shërbimet për qytetarët dhe biznesin. Patjetër, meritoni më shumë. Harroni se nga jemi nisur. Harroni se sa shumë është bërë në çdo drejtim dhe sa shumë gjërat kanë ndryshuar. Madje kam përshtypjen se gjërat kanë ndryshuar aq shumë sa që je shkuar shumë e afërt. Shumë kujt i ngjan një histori shumë e largët. Po nuk ishte 70 vjet më parë, nuk ishte as 27 vjet më parë, ishte vetëm deri 7 vjet më parë koha kur të gjithë ju, çdo njëri prej jush, për të marrë një copë letër, çfarë do qoftë, që nga një certifikat e zakonshme familjare, tek një dokument vërtetimi, duhet të rindë rradhë, apo e keni harruar. Kujtohuni se në sa shumë rradha ju është dashur të qëndroni, pavarësisht moshës, që nga nxënësit e maturës për të shkuar në universitet, tek pensionistët, në moshën më të thyer për të marrë një vërtetim pensioni. Sa shumë rradha keni bërë për çdo copë letër. Dhe sa herë, sa shpesh në ato rradha të bëra, ju është dashur të ballafaqoheni me fytyrën indiferente, me fytyrën thyese, me fytyrën poshtruese të shtetit, kur ju është thënë ik, hajde nesër, ik, s'ka mundësi sot, ik, ktheu. Dhe në sa shumë raste, ju është dashur të paguani për të kaluar radhën, të paguani për të gjetur një rrugë më të shkurtër, që ajo e shkret cop letër që ju takon me ligj dhe me zakon, që ju vinë dorë. E kujtohet se mirë dritat ve e vinin si pas humoreve të perëndis apo të natyrës, ose si pas këputjeve të një kompanie të kthyer në një makth për ju. Po edhe kur duhet të paguani ato faturat afrofe, jo si pas asaj që kishit konsumuar, po si pas asaj që ju caktonin të paguani, duhet rinë në radhë. Duhet rinë në radhë shpesher në rrugë, në shi, në diell. Për çfarë? Për të paguar. A e kujtohet se në sa shumë raste, sidomos ata që kanë pasur shpesh nevojen për të marrë dokumenta, ju është dashur të kërkoni një mik, të kërkoni një emër, të kërkoni një mbi emër të njohur, të kërkoni një krushk, një fqinj, për t'ju ardhur në dorë, ajo e shkret, copë letër. Këto ishin sportelet tuaj. Ky ishte shteti juaj, shteti ynë, deri përpara 7 vitesh. Kjo ishte e gjithë çka ndodhej pas sporteleve. Pas atyre sporteleve të zymt, ku një dorë zgjatej e tërhiqej për të marrë sa vjetra nga njëherë dokumenta që ju vetë duhet grumbullonit për një vërtetim të vetëm. Shko atje, ik atje, ktheu këtej, dilandej, hik prap,
ktheu dhe sa shpesh ajo dorë që merte dosjen tuaj, rizgjatej drejt jush dhe një zë krejt indiferent ju thoshte, ik plotsoj, ik plotsoj, shko ik. E pra, deri 7 vjetë më parë. Po sot, natyrisht, ka ende sot jo pak njerëz që duan të shkojnë në sportele, por faktikisht, kush nuk do të shkojnë në sportel, nuk ka nevojë të shkojnë në sportel, sepse janë 1207 shërbime nga 3 a 4 që ishin dhe i para 7 vjetësh, ose e thënë ndryshe, 95% e shërbimeve që bëjnë zyrat e shtetit për dokumenta për qytetarët, në xhepin tuaj, në iPhone-in tuaj, ose në kompjuterin e shtëpisë tuaj, apo në kompjuterin më të afërt. Natyrisht që e gjithë kjo, përveç të tjerave, ka lidhje edhe me atë famkeqin dhe torturusin, korrupsion. Ka lidhje me ato fjalë që janë bërë makthi i shoqërisë sonë për vite e vite, rrëshpet, bakshish. Dhe nëse shohim se sa shumë prej jush janë spostuar tani më nga sportelet tek ndërveprimet me shtetin online, llogaria është shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Po aq ka rënë edhe korrupsioni. Po aq ka rënë dhe fuqia e rrëshfetit që ekziston patjetër. Por që sot është kurur masivisht së paku në atë nivel ku ishte masivisht i përhapur niveli i marrëdhënies drejt për drejt qytetar shtet në një sportel. 1% ishin shërbime online dhe i para 7 vjetës. 95% janë sot, por shikoni që ndryshimi, kur ne kemi filluar revolucionin digital, kemi numruar gjithsej 51.000 aplikime. Qa janë 51.000 aplikime? Për shërbime kryesisht të pa marra aso kohë. Pra aplikimet mbetura në iCloud, krahasim me 7.7 milion aplikime të bëra në vitin 2020 me përgjigje të marrë. 50.000 të regjistruar ishin shqiptarët në portalin që supozoi se i ofronte shërbime. Me revolucionin digital, sot që flasim, janë 1.87 milion të regjistruar që përdorin platformën, përdorin shërbimet. 6.000 regjistra elektronik që presupozoi se duhet ndërvepronin platformën qeveritare, sot janë 55 regjistra elektronik që ndërveprojnë në kohë reale. Deri në 2013, numri total i transakcioneve, pra i ndërveprimeve të kryera, në platformë ishin 680.000. Sot, shifra e fundit e 2020 është 125 milion. 125 milion që mund të shtohen dhe do të shtohen vijimësisht sa më shumë të rritet pjesëmarrja dhe sa më pak njerëzit në vend se të ankohen për vonesën këtu, vonesën atje, sportelistin këtu, sportelistin atje, të përdorin platformën, të përdorin iPhone-in, të përdorin kompjuterin më të afërt.
është shumë e thjeshtë. Dhe më e rëndësishme akoma, për një shumë të madhe dokumentash që shteti lëshon, duhej dhe duhet akoma një numër i konsiderueshëm dokumentash tjerë për të bërë aplikimin. Nga njëherë shkojnë deri në 20, mesatarisht janë 7-8. Qa ishin këto më parë? Ishin 20 vajtje ardhje. Në një